Zëdhënësja e qeverisë, ministre e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, Elisa Spiro Pali ka habitur sot me deklaratën e saj për rastin e rënd të abuzimit seksual të sëmiturës në Kavaj. Ajo fillimisht sulmoi Partinë Demokratike, duke thënë se po përdorin këtë ngjarje për qëllime politike, po edhe pse ngjarjen e quajti të tmerrshme, tha se raste të tilla ndodhin kudo. Një rast tmerrsisht i rënd, i cili ka nevojë për të gjithë vëmendjen e prokurorisë për të hetuar deri në fund. Ajo që ndodh me përdorimin e këtij rasti në teatrin e ulët politik që kemi parë këto ditë dhe nuk u besoja syve kur lexova deklaratën e Partisë Demokratike, është vetëm një dëshmi e qartë e dëshpërimit opozitar. Raste të tilla fatkeqësisht ndodhin edhe në vende të tjera shumë zhvilluara, raste në Amerikë, bëhen edhe filma, ama kurrë asnjë parti politike në këto vende nuk del për ta përdorur rastin për politik dhe për të gjetur fajtorin, shkaqet dhe pasojat të qeveria. Sipas Spiro Palit, policia e shtetit sapo mori denoncimin e vajzës dhe prindërve të saj, ka filluar me njëherë hetimin, ndërsa personat e përfshirë janë duke u hetuar nga prokuroria, kurse agjensia për mbrojtjen e fëmijëve e ka marrë vajzën nën kujdes.